Trazirat në Shkodër, policia gazlocjellës ndaj kryetares së bashkisë Shkodër Voltan Ademi. Ka nisur me tension e marshimi protesti demokratëve në qytetin e Shkodrës. Tensionet janë përshkallëzuar ndërsa protestuesit kanë tentuar të marshojnë në sheshin ku është parashikuar të mbahet tubimi elektoral i Partisë Socialiste. Në krye të marshimit, kryetaria e bashkisë Shkodrës ka kërkuar nga policia e rendit të hap rrugën dhe të lejojë qytetarët të marshojnë lirshëm në vendin e tyre. Gjatë tubimit, forcat e rendit kanë përdorur sprajt gaz lotësjellës për të larguar protestuesit e opozitës, të cilët kërkojnë largimin e kryeministrit Edi Rama. Gjatë përplasjes deri më tani ka marrë dëmtime një grua.